Këngëtari i njohur Shpat Kasapi ndërroi jetë pas një arresti kardiak, teksa ndodhej në Itali së bashku me bashkëshorten e tij, Selvien dhe djalin e tyre. Pas ndarjes së tij nga jeta, bashkëshortja e Shpatit u përball me komentet dhe sulmet e shumta në rrjetet sociale, gjë që solli dhe reagimin e nënës së këngëtarit. Ajo theksoi raportin e mirë që kishte me Selvien dhe kërkoi ndalimin e gjykimeve të pabaza. Së fundmi, e ftuar në një emision, ka qenë halla e këngëtarit, Flora Kasapi, e cila deklaroi se ndaj Selvies është bërë një padrejtësi e madhe duke reaguar ashpër ndaj kritikave publike. Le ta urrejmë dhe Shpatin dhe Selvien, apo edhe le t'i duam, kjo është çështje personale. Vetëm ta kuptosh drejt, një njeri dy metra i bukur, i adhuruar nga të gjithë dhe për tre sekonda të ikën në kraharorin tënd. Çfarë mund të thuhet këtu? A duhet të shpjegohet ky moment? Flasim në kontekstin njerëzor. Për të dashurin e Shpatit është bërë një padrejtësi e madhe. Ku e di ti kush është ajo? Ka jetuar me të? Jo. Nëse ai e ka zgjedhur të dashurin e vet dhe të jetë nëna e djalit të tij, si ka mundësi një popullatë të tërë të flasë? Zonja Gjylsere e ka parë të arsyeshme për t'i mbyllur këto tema të gojëve haxhuze, tha halla e Shpat Kasapit, duke treguar dhe një herë mbështetjen që ka familja e Shpatit ndaj Selvie Jahos.